Kjo nuk është damtumir, por vetëm miru pafshim. Me këtë fjali dha fund mandatit të ti si presidenti Republikës. Që nga 5 nëntori 2020, Hashim Thaçi kalon se cilën dit në qendrën e paraburgimit në Hagë të Hollandës. Por me gjithë se kanë kaluar mbi një vit që kur ish udhëhec si politik i UÇK-së u privua nga liria, ende nuk ka filluar gjykimin ndaj tij dhe të tjerëve. Fakti që në 1 nuk janë gati për gjykim sot, në 2 zoti Thaçi ka më shumë se një vit në paraburgim dhe ende nuk janë gati për gjykim, dhe 3 fakti që ende nuk mund të themi se hetimi ka përfunduar, duhet të tregoj publikut se kjo prokurori është e papërgatitur dhe ka ngritur akuza ndaj një presidenti në detyrë të një vendi kur nuk ishin të përgatitur dhe nuk besonin se kishin prova për të vërtetuar. Pra i gjithë ky proces ka qenë një zhgënjim ekstrem nga këndvështrimi i standardit të së drejtës ndërkombëtare. Mbrojtësit ligjor të ish presidentit kërkuan disa herë nga gjykatësi procedurës paraprake lirimin me kusht të klientit të tyre, por kjo gjithmonë u refuzua. Në fakt, asnjë nga të akuzuarit e zyrës së prokurorit të specializuar nuk ju mundësua mbrojtja në liri. Ne besojmë se kjo pëndodhë për shkak se gjykata është krijuar për shkak të raportit të Dick Martit. Ai raport ka bërë pretendime për dëmtimet që u janë bërë dëshmitarve. Asnjë nga këto pretendime nuk është vërtetuar dhe as pretenduar në këtë gjykatë, por megjithatë, këto pretendime janë bërë në arenën ndërkombëtare dhe rezultati ka qenë se asnjë shqiptar i Kosovës nuk është liruar. Ne do të vazhdojmë të përpiqemi të bëjmë publik faktin se këtu po bëhet padrejtësi. Kjo është çështje e shkeljes së të drejtave të njerëzit. As a result, we will continue to try. Avokati Thaçit në dhomat e specializuara, Luka Misetic, beson se specialja është nën standardet ndërkombëtare. Për këtë arsye, ka këtë kërkesë për publikun kosovar. E para dhe më rëndësishmja, nga ajo që duhet të bëjmë ne dhe publiku, është i kushtojmë vëmendje vazhdimit të këtyre rasteve dhe funksionimit e mekanizme mbikëqyrës të punës e prokurorisë dhe gjykatave. Çdo person i akuzuar sipas standardeve ndërkombëtare ka të drejtë të gjykimi publik. Arsyeja është sepse është treguar se prokurorët dhe gjyqtarët e dinë se puna e tyre po kritikohet nga publiku. Sa më shumë respektohen të drejtat e të akuzuarve, prandaj është e rëndësishme që publiku të vazhdojë të kushtojë vëmendje asaj që po ndodh në këto procese. Edhe pas gjithë kësaj kohe, ende nuk ka një datë zyrtare për fillimin e gjykimit ndaj Thaçit, Veselit, Selimit e Krasniqit. Dhe kjo është diçka që duhet ta kemi parasysh.